Kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha kërkon që qeveria të heqë dorë nga mbledhja e taksës së biznesit të vogël, duke kthyer pushtetit lokal të drejtën për të administruar taksat në territorin e tij. Zoti Basha deklaroi se duhet të shqyrtohet ideja e decentralizimit fiskal dhe se ka ardhur koha për rishpërndarjen administrative në vendin tonë. Duke pohuar se shumë prej kompetencave që qeveria i ka kaluar pushtetit vendor nuk kanë hyrë në fuqi, Basha shton se është e domosdoshme që qeveria qendrore të bëjë një punë më të mirë duke e kthyer mbrapsht taksën e biznesit të vogël. Ai sqaron se mbledhja e taksës së vogël ka një total mjaft të ulët në Shqipëri, ndërsa në Tiranë norma ka qenë mjaft e lartë, por problem mbetet mbledhja e taksave të tjera siç është ajo e pronës. Norma e mbledhjes së kësaj takse në kryeqytet është vetëm 2%, gjë që sipas kryebashkiakut sjell nevojën e rishqyrtimit të saj në rang kombëtar. Basha sqaron se për sa i përket vendosjes së biznesit, shihet një shpërndarje e shpërpjestuar e të ardhurave në komunat dhe bashkitë përreth Tiranës, ku është vendosur një pjesë e madhe e industrive vitet e fundit. Si rezultat, këto zona kanë ecuri më të mirë fiskale krahasuar me Tiranën, prej 10 deri në 12 herë. Sipas kryebashkiakut, si pasojë e vendosjes së këtyre bizneseve jashtë Tiranës, kryeqyteti po mbledh më pak taksa se komunat përreth, çka ndikon drejt për drejt në investimin dhe fondet e Bashkisë së Tiranës. Basha deklaroi se ndarja aktuale administrative në vendin tonë është e tejfryrë, e kushtueshme dhe e pafrutshme. Kjo lloj shpërndarjeje sipas tij nuk i ofron shërbime më të mira qytetarëve dhe konsumon para të taksapaguesve në administratë. Mëtej ai kërkon që partitë politike të ulen në parlament dhe të ricaktojnë ndarjen administrative të Shqipërisë. Duke ndalur tek plani urbanistik i qytetit, Basha shprehet se vënia në zbatim e këtij plani do të jap fund spekullimeve dhe do të zhdukse ekserët e lejeve të ndërtimit. Ai deklaroi se plani urbanistik do të luftojë korrupsionin dhe do të rrisë transparencën për sa i përket lejeve të ndërtimit në kryeqytet.